Por sot nuk më ngan as Blero duke refyer për Mitrovicën. Në kuadrat e emisionit një kafe më lave. Përshëndetje edhe prej meje edhe prej Blerës. Natyrisht Blera ne kena të Mitrovicës. Blero, përshëndetje, Mitrovica Ali. Përshëndetje, edhe jam krenar që Mitrovica Ali. Krenar jena dhe se dhe ti jena cadje. Po, edhe ti. Okej, okay. Blero, për Mitrovicën atë ka marrë malli mas pare bëdu me të pytë. Se sa e këthy edhe për pushimet? Jo. Se unë e shkoj shumë shpesh në Mitrovicë. Okej, okay, kur e kanë herën e fundit? Pak para pushimit. Pak para pushimit. Para dy javë. Mirë. Shkam për çef, mi taku familjarët, njerëz që një. Shkoj për çef, mas pari shkoj te familja në Mitrovicë, mas andaj dalë takoj shokët atje, shoshnin që kom Mitrovicë. Herën e fundit jam kon me shoshni me një vend shumë mirë edhe jam kënaqë kom lajsh bash për çef edhe për një me kur shkoj Mitrovicë kënaqëta. Okej. Okay. Qa të mërmolli mas shumë të për atje, diçka të veçantë që ka Mitrovica, që te e dënë mas shumë të? Mitrovica ka shumë stajnë të veçanta. Ta shpëti ku mja njësë, sepse Mitrovica për në me është, për mu është një vend e veçantë shumë. Përveç që i kom bënë lindje edhe që më i shumë, po nështë tam ka mërmolli me shku mi këqy një lojë në stadion. Mitrovic. Ti e ke pasë dhe shpinë ofër stadionit? Po, fakt është hala aty kom edhe e qëllart ofër aty, në tavnik të 25 muajt e shkolla, ta shtë të dishtojnë me më në të ri. Po, shumë ofër stadionit edhe gjithmonë edhe kërë në kone vogël, visar, ajo ndjenja tash më këtheve pak në kohë, ku e kujtaj që gjitho vikend prej Prishtinit kërë shumë Mitrovic me prind çdo vikend edhe nëse nuk shohësha miqshyrë ndaj lojit futbollit në stadion e nisha atmosferën tifozët edhe si me konë në stadion në pej saloni si me konë në stadion kështu që më ka marrë malli për qatë ndjeni po realisht në shkoj shumë shpesh në Mitrovicë. Mirë, ti në moshën 2 vjeçare familja ka ardhë në Prishtinë e ke vazhduat që shme thonë, a detin me shku në Mitrovicë shpesh ose me shku mi taku familjarët kur je kanë edhe në moshën ma e ri? Jo që e plakë ose diska, s'po thonë. Po, e kam fjallën për rini shumë në moshën ma tojnë. Po, më zgabohë shumë moshën 2 vjeqare ose 3 vjeqare, 3 vjetë këmë pasënë. Familja e më dalë në Prishtinë, me punën e babit, normalisht. Edhe, masë ndaj, më rritën në Prishtinë. Po, prapë se prapë, kur se kalon prindë të mi, neve si fëmi, familjen pa na shku në Mitrovicë, të familja jonë, dhe ka ndodhë që gati çdo vikend na shku në Mitrovicë, kena të ku familjarët, edhe në fakt edhe me kërkesa tona të vllaznive dhe të motrës të dashë me shku në Mitrovicë, i na shku shumë shpesh, për që me që është, unë mendoj që për mu është vene ku unë frimoj mas mirë të është Mitrovicë. A i njerë shumë mirë Mitrovicën, kështu të kam fjallën me rrugë, me vende, me ato mahalat ose lagjet? Tash, arën e veriut nuk e një dhe shumë mire. Nja, normalisht, sepse në më konë në mosh ma i ri, kërë më shku ma shpesh atje, normalisht para luftës. Po, jugën e nja, shumë ma mirë. Edhe, Tavnikun, Shqipolin, Kosovën, e tuti, e, ka shumë vene. Normalisht e një ma mirë jugën, po veri unë e një, po jo dhe qa është mirë. Okej, okay, qa më në menë prej aty në lojrav të fëminis që i kini bu atje në Mitrovicë, ose diçka me fëmi tjerë? Qa o kone zakënshme, e përditshme? Qa më në me thonë, nështa të përmeni një lojo, po nështa një farë mënyrë kur unë janë isa më rritë pak edhe normalisht që shkoj shumë shpesh Mitrovicë me familje, me qikën e agjes, me Shqipën që është më shëtare eme, ta shaj ka familje, ka fëmi, ushtyshëm janë isa unë si fëmi i vogël, ta shtë tani masë ndaj të ndoshta të e reprezentu një farë mënyrë Prishtinën, mbasë veç isha i vogël në atë kohë, edhe ajo normalisht në Mitrovicë, është ishëm që dhe qyteti maj madhë. A Mitrovica, Prishtina, me ta e kena pas një farë inati me zveti. Qëta e maj menë, kena maj menë shumë sene, po...
Ashtë e koha kur ka dojtë ke konga Prishtina një. O shumë marët. Shumë marët, shumë. Po, më me shumë sane e visare. Edhe, me të vërtet, të jemë shumë i sinqertë që nuk e thëmë veç shkatë kur thëmë që në moment që une ndoshta hinë në Mitrovicë, në Hymja, ku dhe që jam, në jo për me konë lokalist, po une frimoj më ndryshë edhe, Nina më ndryshë edhe, ku dhe që dalë, me konë dhe që jam me njerës të mi në kuptimin e Mitrovicalit, Nina shumë mirë, edhe më respektojnë shumë, edhe respektojnë shumë, po tash s'po duhet me hi fillet shumë, sepse na e dina shumë mirë, unë edhe ti që shumë jetë shehri jonë, fatkecisht, po besoj që komu bo mirë. Mirë, sështë që nuk pije qajnë Mitrovicë, a e keni këtë zakon edhe jo? Shumë, pa diskutim që po, pije shumë, që s'pin qajnë Mitrovicë, si jem dhe zali. Të edhe në të vështë, a po të pim ka i qajnë së nëshë. Më s'po në sos pak. Edhe diçka, qaj veçon Mitrovica lidë, së pas të e. Prap i vjen me konë lokalist, edhe s'podu njerëz me më kështë vëptu, por mendoj që për mu, për mendimin tem, janë shumë sinqert, janë shumë njerëz real, edhe janë njerëz që ta thojnë fjallën në ftyrë ashtu, edhe nuk, sa unë e njo atje njerëz, nuk jam e prapavija, edhe s'podi, një farë mënyrë është ajo fjalla janë shumë real, janë shumë, s'po du me konë lokalist, po i bjen me konë, i du njerës të mi Mitrovicë, i du Mitrovicën tam, du shumë, kom shumë dashni për Mitrovicën, edhe nuk besoj që kur që kom e pagu në herë me dashni që ta me gazu mu, prej fillimit, nëse folim me karierë, prej fillimit deri sot ku jam, kam përkra edhe jam shumë falenderus, por, mu edhe si muzikantë më ka rritë shumë Mitrovica, sepse ne kena shumë muzikantë e Mitrovicës, në fakt janë do ashta matë mirë të edhe në Kosovë, a roko, a qëfar do lojë instrumentista, ose qëfar të muzikantat janë matë mirë të në edina që janë Mitrovicës, dhe të kejtë edinë realisht, kështë që është edhe kultura e muzikës Mitrovicës, jashtë dhe është e madhe, e cila i ka zhvillu shumë njerës në Kosovë. Okej. Muzikara ka fillu edhe shumë mëti me u ndi edhe në Mitrovicë edhe me pas kulturë të rokët, po tash për fundëm për du me ta jep mikrofonin ty edhe ti mi thonë diçka Mitrovicës vendindjes tënde edhe ti më zëla shto, edhe këtë Mitrovica live. Qa i ke thonë ti? Unë i këmë thonë që i du shonë edhe kur s'ko me dorë s'kërgonë ma shumë sa ta. Unë e du vetën ma shumë ti ma s'pari, se kur e do njëri vetën edhe tjetë më në videshtë, po që dhe tjetë? Unë të frimoj ndryshë i Mitrovicë, frimoj, jam i plëcu Mitrovicë edhe du mi falenderu shumë i zalit për gjithka që kam bo për mu edhe une që ka dhe që muna e bo për ta. Gjithmonë kom e konë i juve, kom i prezentu mas mirë që dijune, që shumë edukuone edhe shpesaj që nuk do i shgënej në herë, që falenderi Mitrovica edhe ju du gjithë, falenderit.